Mirë, jemi rikthyer sërish në këtë edicion informativ, do të ndalemi në të tjera zhvillime me lidhjet tona të drejtë për drejta me kolegët tanë në teren, jo vetëm në kryeqytet, por edhe në qytetet e tjera të vendit. Do ndalemi pas pak në Durrës dhe më vonë do të shkojmë edhe në Korçë, por dhe lidhjet me të tjerë kolegë të cilët do të raportojnë mbi zhvillimet e ditës së sotme në kryeqytet, ka zhvillime padyshim të rëndësishme. Por së pari do të shkojmë në Durrës me kolegun ton atje Aldo Mustafa, pasi një 29 vjeçare është përndjekur prej muajsh dhe është vënë në pranga një 47 vjeçar. Por çfarë ka gjetur policia gjatë kontrollit në banesën e tij dhe si ka ardhur denoncimi në tek uniformat blu? Përshëndetje Aldo. Ju përshëndes atëherë për sa i përket operacionit policor të koduar Hija të zhvilluar ditët e fundit, duket se është vënë në pranga shtetas i kujtim Gashi pasi prej disa kohësh përndiqte një shtetase 26 vjeçare e cila duket se ka kryer një denoncim në drejtorinë vendore të policisë së qytetit të Durrësit pasi ky fundit i ka shkaktuar, le të themi, situatë ankthi nga përndjekja që i ka krijuar prej disa kohësh. Duket se në fakt të dy personat kanë qenë në një lidhje të hershme me sa kanë deklaruar burimet pranë drejtorisë vendore të policisë së qytetit të Durrësit dhe duket se përfundimi i kësaj marrëdhënie është bërë shkak që 47 vjeçari të vazhdoi përndjekjen ndaj shtetasë në fjalë pa hequr dorë, pasi kjo e fundit i ka kërkuar që ky të largohet dhe të mos vazhdoi ta përndjeki pasi ajo nuk dëshironte më të vazhdonte të ishte në këtë marrëdhënie. Përndjekja ka vazhduar prej disa muajsh dhe madje shtetasi në fjalë pra kujtim Gashi duket se përndiqte po ashtu me armë këtë shtetasë, çka ka bërë që gjatë arrestimit të tij dhe kontrollit në banesën e këtij të fundit, ti zbulohet dhe arma e cila ishte pa leje, ndërkohë që ky shtetas duket se i krijonte presion në mënyrë të vazhdueshme të rres, ndërkohë që është kryer pra le të themi dhe verifikimi në banesën e tij për kontrollet për katse dhe në kushte të tilla është përfunduar dhe operacioni policor i koduar Hija ku është vënë pranga 49 vjeçari, 47 vjeçari kujtim Gashi. Ka qenë denoncimi i 29 vjeçarës? Po, ka qenë pikërisht denoncimi 29 vjeçare, së cila duket se ka pasur një situatë të rënduar psikologjike nga përndjekja dhe presioni i vazhdueshëm që ky shtetas i kryente 29 vjeçare, dhe më tej drejtoria vendore e policisë së qytetit të Durrësit ka ndërmarr hapat për katse për ndalimin dhe arrestimin e shtetasit 47 vjeçar.